E bukura dhe bisha, një përall kohësh. Në një bot ku bukuria dhe bishat bashkjetojnë, na shfaqet një histori e magjishme dhe e paharueshme. Rrethohet nga pasuri dhe privilegje, një princ i ri bëhet objekt i një mallkimi të tmerrshëm. Ai shndërrohet në një bishë të tmerrshme, të dënuar të jetë i tillë derisa të gjejë dashurinë e vërtetë. E bukura është Bela, një vajzë e thjeshtë por inteligjente dhe e guximshme. Ajo ndjehet e mbytur nga jeta e thjeshtë dhe ëndron për aventura të mëdha. Bela do të jetë ajo që do të preket nga fati i princit të mallkuar. Një fat i pabesueshëm do t'i sjellë pranë bishës. Princi, i shndëruar në bishë, jeton i vetmuar në një kështjellë të madhe e të errët. Ai ka humbur çdo shpresë për dashuri dhe çlirim nga mallkimi. Bela, e mërzitur nga jetësia, merr guximin të shkojë në kështjellën e bishës. Bishën e viziton Bela, duke e lënë atë të tronditur dhe të magjepsur nga bukuria e saj. Ai e mban atë pengë në kështjellën e tij. Por Bela nuk është një vajzë e zakonshme. Ajo është kurajoze dhe vendos t'i ballafaqohet bishës. Bela dhe Bisha fillojnë të njihen. Nëpërmjet frikës dhe mosmarrveshjeve, ata zbulojnë se janë më shumë se sa duken. Bela zbulon se Bisha ka një zemër të butë, të fshehur pas fytyrës së tmeshme. Bisha, duke u ndier i kënaqur në praninë e Belës, fillon të shpresojë përsëri. Ai fillon të ndjejë diçka që nuk e kishte ndier kurrë më parë, dashurinë. Bela, e magjepsur nga zemra e butë e Bishës, fillon të shohë përtej pamjes së tij të frikshme. Ndërsa dita e mallkimit është duke u afruar, Bisha bëhet e ndjeshme. Ai i tregon Belës për mallkimin dhe shpreson se ajo do ta duajë atë. Bela, e prekur nga hallet e Bishës, vendos të ndihmojë. Ajo fillon të ndjejë dashuri për të. Por, ekziston edhe një pengesë e madhe, Gaston, admiruesi i Belës, i cili nuk do të dorëzohet lehtë. Ai është i vendosur të marrë Belën për vete. Gaston, kur mëson për ekzistencën e Bishës, vendos të shkojë në kështjellë për të vënë Belën në siguri. Një betejë e madhe ndodh mes Gastonit dhe Bishës. Por, në fund, dashuria e Belës për Bishën triumfon mbi të gjitha. Mallkimi shkrihet dhe princi kthehet në formën e tij origjinale. Ai dhe Bela bashkohen në një përqafim të ngrohtë. E bukura dhe Bisha është një histori mahnitëse që na mëson se dashuria dhe bukuria vijnë nga brenda. Kjo është një histori që na tregon se bukuria e vërtet shihet me zemër, jo me sy. Historia e Belës dhe princit është mbreslënëse dhe e paharueshme, e cila na mëson se dashuria mund të shkrihet çdo mallkim. E bukura dhe Bisha, një përall që do të mbetet në zemrat tona.